Gözlem rayime cismonla heş yet kakır. Nga Ibn Omeri radhiyallahu anhu transmetohet të këtë thënë. I dërguari Allahut sallallahu alaihi wasallam më kapi për dy krahërorët dhe tha: Bëhu në këtë botë sikur me qeni huaj ose udhëtar. Ibn Omeri radhiyallahu anhu thoshte: Kur të ngrysesh, mos e prit mëngjezin, por kur të zgjohesh, mos e prit mbrëmjen. Shfrytëzo shëndetin për momentin e sëmundjes dhe shfrytëzo jetën për momentin e vdekjes. Kjo zemra ime gjithmonë në heshtjet ka kërku e madhnin tënde në çdo kërku.